Son sort. Bon, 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 bon. Doktor. Erdi dita që edhe ne. Erdi dita që urgjenca kombëtare të vaksinohet. Vaksina është solucioni i fundit, zgjidhja e fundit që kemi të ndëgjive dhe do bëjmë dhe vetë të mbrojemi, se ndryshe. Po vijojmë intensivisht me të gjithë ekipet tona. Po ju shëndet. Me shëndet. Si jeni? Tashi do jeni më të mbrojtur. Megjithatë, kujdesi duhet të jetë njëjti. Me shëndet. Faleminderit. Përshëndetje. Jemi gati? Mirë, shumë mirë. Vazhdojmë. Me shëndet. Përshëndetje. Tani të gjithë mjekëve, infermierëve, gjithë sistemit duhet përfundoj. Kemi këtë ambicien që brenda kësaj jave të përmbyllim mjekët e familjes, pastaj të vijojmë brenda dy javëve tjera me të gjithë sistemin. Kështu që besoj që doja dalim, sepse sistemi po ecën mirë, siç e pat vetë, nuk ka as vonesa, vaksinimi po ecën, ndërkohë që kemi dhe poste tjera me ardhjen e vaksinave, hapen komplet, komplet, komplet. Sërish në arenën kombëtare, ku do të vaksinojmë më shumë se 500 mjek, infermier dhe staf të urgjencës kombëtare, sa po pamë që përfunduan dhe janë në vijimësi pra vaksinimi të gjithë strukturës tonë të urgjencës kombëtare, ndërkohë që vijon vaksinimi i qendrës spitalore universitare Nën Tereza, pra i mjekëve, infermierëve në këtë qendër, ndërkohë që edhe për spitalet rajonale, spitalet bashkiake vijon vaksinimi jo vetëm në qendrën pra në arenën kombëtare, por gjithashtu edhe në polet e vaksinimit që ne kemi hapur në qytetet ndryshme, siç është Shkodra, siç është Vlora, dhe së shpejti Berati, Kuksi dhe Korça. Kemi ambicien për të përfunduar pra vaksinimin qoftë mjekëve dhe infermierëve të spitaleve, ata që janë pra në linjën e parë, por gjithashtu edhe për të vijuar në mënyrë intensive dhe për të përfunduar sa më shpejt vaksinimin e mjekëve të familjes, e mëtej dhe të infermierëve kudo në sistemin ton shëndetësor. Dhe do të vijojmë gjithashtu edhe me vaksinimin e të moshuarve në shtëpitë e të moshuarve publike dhe jo publike, siç e kemi thënë, dhe me ardhjen pra të dozave të vaksinave dje, sigurisht rritet pra intensifikimi dhe ritmi i bërjes së vaksinës kudo në territor. Por sigurisht prioriteti ynë sipas planit ton të vaksinimit janë të moshuarit plus 80 vjeç me fasha të ndara sipas grup moshës, por edhe sipas mundshmërisë. Ndaj ne ashtu sikur se kemi filluar për vaksinimin e plus 80 vjeçarëve të dielën, ashtu do të vijojmë pra dhe kemi vijuar për të vaksinuar sipas të gjithë atyre indikacioneve që mjeku i familjes jep, dhe pikërisht do të jetë mjeku i familjes i cili do të lajmërojë të gjithë të moshuarit plus 80 vjeç sipas fashave dhe udhëzuesve të Institutit të Shëndetit Publik. Faleminderit juve për gjithë punën, edhe tani më të mbrojtur sa ta bëni. Mirë, gjithë të mirat. Mirupafshim, mirupafshim. Pafshim.